Një ndër komentatorët e njohur të çështjeve ballkanike, studiuesi dhe historiani britanik Marco Hoare, konsideroi si një mandat i dytë i Donald Trump në krye të SBA-s. Kjo e kombinuar nga synimet hegemoniste të Serbisë krahas fqinjeve, mund të rezultojë në një luftë tjetër të mundshme në Ballkanin Perëndimor. Njohësi i rrethanave politike në rajonin e Ballkanit Perëndimor, të ngjeshur nga tensionet, theksoi se rikthimi Trump gjithmonë nëse fiton zgjedhjet presidenciale në SBA në nëntor të vitit 2024, pasuar nga një fitore vetëmtare të Rusisë në Ukrainë, mund të rezultojë në ripërtëritjen e krizave. Ka të ngjarë të rezultojë në një krizë tjetër të madhe, ndoshta një luftë tjetër, veçanërisht nëse Rusia fiton me vendosmëri në Ukrainë. Dhe Trump i rikthehet në shtëpinë e bardhë, natyrisht kjo paraqit rrezik për fqinjet e Serbisë dhe për rajonin. Lufta mund të ndikojë në unitetin e vendeve të NATO-s, në vizoj hor, dhe në një mes të tillë krize të paqëndrueshmërie, posaçërisht në një rajon të rrethuar nga armiqësitë etnike, sipas studiuesit dhe profesorit britanik, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të jetë në gjendje të llogarisë në simpatinë e liderëve dhe politikanëve perëndimor pro-rus.